Në nshkrimi mbi këto letra ka vlera 195.5 milion euro. Marveshjen për projektin për rehabilitimin e linjës se kurudhore 10 në nshkruan Ministri Financave Bedri Hamza dhe Drejtoresha për Evropën Qëndrore dhe Juglindore të Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim Qerlot Ruh. Ministri Hamza tha se rehabilitimi kësaj hekurudhe do të bëhet në tri faza. Faza kore projektit, e cëla pritet fillajt, ndërtime, si dje përshkon 64 km, nga Honi e Lezit dhe në Fush Kosovë. Bashkimi Evropian do të finansoj 38.5 milion me donacion. Janë ndim dhe përkraje financiare për projektet në Kosovë, për poplin e Kosovës, mjetë e pak the. Bezhi dhe Banka Investive Europiane me ka 19.2 milion euro. Për fazën e dytë, e cila përshkon linjen nga Fush Kosova dhe në Mitrovicë, me gjatësi për 35 km, nga bëja janë dorë mjetën e vlerë për 17.2 milion euro. Drejtori i Komisionit Evropian për Shqinësi, Negociata dhe Zgjerim, Christian Denilson, tha se me këtë projekt do të realizohet tërë ndërtimi dhe rehabilitimi i koridorit hekurudhor që do të bëjë lidhjen mes Kosovës, Bulgarisë, Greqisë e deri lart në pjesën tjetër të Evropës. Është moment shumë i rëndësishëm, kemi nënshkruar një kontratë e cila ka të bëjë me ndërlishmërinë dhe ka të bëjë me kurudha nga Prishtina për në jug. Është pjesë e agjendës më të gjerë atë ndërlishmërisë për Ballkanin Perëndimor, është thelbësore për shtetarët e Kosovës e gjithashtu edhe për Ballkanin Perëndimor edhe të tjerët në BE. Ndërsa Drejtoresha për Evropën Qendrore dhe Juglindore e Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Qellot Ruh, theksoi se kjo marrëveshje është e para për financimin e transportit e dalë nga procesi i Berlinit. Është e para e tillë projekt transporti i financuar nga Bezhe. Gjithashtu do të vazhdohet me nënshkrimin e marrëveshjeve të tjera dhe gjithashtu është granti i parë nga procesi i Berlinit. Ndërsa Ministria e Integrimit Evropian Dhurata Hoxha tha se afrimi me vendet e BE-s nuk do të thotë vetëm moment final i antarësimit, po drejt këtij afrimi duhet të punohet çdo ditë. Sot jam shumë e gëzuar që ato çfarë kemi diskutuar si ide para 4 vitesh po bën realitet. Rehabilitimi i linjës 10 hekurudhore është projekt i rëndësishëm strategjike për ekonominë dhe qytetarin e Kosovës. Po ashtu gjatë në shkrimit të marveshjes, i praneshëm ishte edhe drejtori për Evropë dhe Azi Qendrore në shërbimin Evropian për punë të jashme, Thomas Meyer Herting.